Prej 3 vitesh, strukturat e drejtësisë kanë dërguar në Agjencinë e Prokurimeve Publike dhe institucionet e shërbimeve publike listat me emrat e bizneseve që kanë pronar të dënuar apo në ndjekje penale, me qëllim që të mos marrin pjesë në tendera. Mirpo, paçka se emri i firmës Sinani Trading SHPK dhe emri i pronarit të saj Ledion Sinani janë hetim nga SPAK për falsifikime me tenderat dhe cilësinë e sigurinë ushqimore. Kryetaria e Bashkisë Durrës Emiriana Sako i ka dhënë 400 milion lekë tender për ushqime në kopshte fëmijësh e konvikte. Firma Sinani Trading SHPK dalohet të marrë pjesë në tendera me fonde publike, pasi edhe ish pronari i saj Shemsi Sinani, babai i pronarit aktual Ledion Sinani, rezulton i dënuar me 4 vite burg për falsifikime, mashtrime e korrupsion në tenderat ushqimor të burgjeve e furnizim me ushqime të skaduara. Por as këto fakte penale dhe as ligji i ndalimit të pranimit në tendera nuk e kanë ndaluar kryetarin e Bashkisë Durrës Emiriana Sako të jap kësaj firme tenderin me numër reference 04-246-0831-2021. E vlerë 400 milion lek me TVSH për furnizimin një vit me ushqime për fëmijët e kopshteve dhe nxënësve konviktor. Për t'i dhënë tenderin firmës së paracaktuar Sinani Trading SHPK, kryebashkiake Asako pranoi garë false të inskenuar nga pazargjiu Ledion Sinani, duke futur në tender 4 firma të tjera sa për numër ligjor, me oferta më të larta se fondi limite pa dokumente, me styrë dhe firma Kadra SHPK me ofertë 0 lek. Sipas ligjit për prokurimet publike, firma Sinani Trading SHPK nuk duhet pranuar në tender. Madje Agjencia e Prokurimit Publik jo vetëm nuk duhet ta lejonte shpalljen e tij fitues nga kryebashkiaka e Durrësit, por duhet anuloj këtë procedurë. Fakt, 3 ditë më parë pamfleti bëri publik skandalin se kjo firmë ka marrë 220 tendera klientelist, paçka se me ish pronar të dënuar 4 vite burg për falsifikime e korrupsion me tenderat ushqimor në burgje, ndërsa për të fshirë gjurmët, që shpreh datës 14 janar 2019, Shemsi Sinani i ndryshoi emrin firmës nga MB Kurti SHPK në Sinani Trading SHPK dhe ia dhuroi të birit Ledion Sinani, i cili po vazhdon pazarit të falsifikimet me tenderat, faktuar nga dy raportet e KLSH-s, por dhe prej 3 muajsh është me dosje hetimore në SPAK po për mashtrime falsifikim tenderësh ushqimor me i shefat e prangosur të agjencisë së blerjeve të përqendruara. Po ky, pse nuk prangoset nga SPAK, por lejohet të përlaj miliarda lekë nga tenderat false të kaparosur, duke shitur në spitale, azile, qendra sociale, konvikte, kopshte e çerdhe dhe fëmijësh, ushqime të skaduara e me rrezik për jetën, në vijim do publikoj emrat e bizneseve me pronar të dënuar penalisht për korrupsion e mashtrime me tenderët, vrasje me pagesë, kontraband, pastrim parashe trafiqe, të cilëve në shkelje të plotë ligjit u jepen tendera publik nga qeveria. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.